Me rastin e vitit të ri 2015, restoranti Nuanca në Re Mall organizon pritjen festive të vitit të ri. Për disponimin tuaj, do t'ju argëtoj këngëtari Artan Bakia. Po vin krushit radhë radhë, bajraktari po ju prin, i pret nusja me dubak bo. Rezervimet i bëni në numrin e postë shënuar.